Përshëndetje grupi, atëherë jemi me analizimin e marketit për këtë javë dhe do shohim çfarë mundësi kemi për të shfrytzuar këtë javë. Si fillim është çifti i parë analizuar është Poundini, ku si skenar kam një mundësi për sell, një mundësi për sell, pasi kemi refuzuar këtu niveli 1.44 400, cili është një nivel rezistence dhe si që shojmë është një barier që bënë që trendi mos ndryshoj në të qithë pra të mbetemi në një downtrend. Si që shojmë patëm një fake out këtu dhe më pas patëm një gap, patëm një gap ku pra ritestuam këtë nivel përsëri dhe filloi impulsi, si që shohim kemi gati kemi gati 190 pips impuls. Kemi 190 pips rënje, çka më thot mua se presioni i shitësave këtu është i madh dhe ky çift do vazhdoj akoma pra të bjerë në ditën në vazhdim. Duke marrë parasysh se nuk e shfryzuam dot këtu pasi prisnim që të kishim një mbyllje të dënjeshit për ta konfirmuar si shitje, dhe këtë konfirmim e kemi marrë pra refuzimin e këtij niveli, atëherë ne do presim pra një pullback tek suporti i thyer tashmë, që ka luan rolin e rezistencës, të nivelit 1.43 350, si që shojmë kjo nivel këtu, është shumë i rëndësishëm për të qift, dhe është refuzuar disa herë. Atëherë në që se, e vetë mja mundësi që mund të shfryzojmë të qift, është në që se do kemi një pullback, në që se do kemi një pullback, tek rezistenca, dhe më pas një rënje pra deri tek dimend ose një nivel ku blesa shfaqje në market. Në qoftë se kjo ndodh, atëherë do jemi në një short position ose sell me take profit nivelin 1.41 386, çka është pra 190 pips dhe stop loss-i do jetë gati 40 pips. Do i gati 40 pips pra në nivelin 1.43 700. Ky është çifti i parë analizuar dhe besoj se do kemi një kthesë tani, një retracement pas 190 pips rënje. Çifti i dytë i analizuar është USDCAD-i. USDCAD-in e kam shpjeguar në videon e parë të javës së mëparshme, që ka pris një mbyllje pra poshtë nivelit 1.32 850. Do presim mbylljen e këtij qiriu, në që se mbyllemi poshtë nivelit, atëherë kemi ritestuar me një bisht këtë nivel, gjithashtu dhe një rezistencën këtu 1.33. Gjithashtu është një mundësi e mirë për sell pasi kemi edhe gapping këtu të hapur, çka do shkojë ta mbyll dhe gapping këtu dhe mund ta shfrytëzojmë për sell pra në qoftë se mbyllet poshtë niveli. Kjo tregti është gati 150 pips fitim dhe riskon vetëm 50 pips pra në raportin 1 me 3. Dhe e fundit është Euro AUD kemi vendosur pasi tregti, e vendosëm dikun tek 140 16400 dhe jemi praforsisht 30 pips humbje. Jemi 30 pip sumje pasi u futëm në i testimin e tretë të rezistencës këtu.
Atë qose shohim kemi testuar pra rezistencën ose fundin e lower high, kemi lower high këtu. Dhe jemi pra në një nivel me lower high, që ka mund të formoj një double top, ose mund të i testoj pra nivelin ton këtu. Kjo tregti është long term, pra presim për këtë tregti se si do vazhdoj më tutje, dhe dim se rrezikojmë pra 50 pips për 100 pips në këtë tregti.